Radio Televizioni Shqiptare ndoqi nga afër procesin e zgjidhjeve të përgjithshme për organet drejtuese, si kundër edhe pritej në Tiranë nuk pati surpriza. Në këto zgjidhje u votua për kandidat shumica e cilve nuk patën përballë asnjë rival. Rezultatet tregojnë se të gjithë kandidatët e vetëm kanë arritur të sigurojnë mandatin e rektorit për 4 vitet e ardhshme. Ertan Hoxha mori mandatin e dytë si rektor i Universitetit të Tiranës me 6 fakultete. Xheladin Draçini, që mbante postin e dekanit në Fakultetin e Mjekësisë, siguron mandatin e parë të rektorit për Universitetin e Mjekësisë me shumicë absolute. Në Universitetin Politeknik kandidoi vetëm rektori Akli Fundo, i cili pa ndonjë surprizë mori detyrën e rektorit për të 7-njësitë e këtij universiteti. Fatbar Sallaku do drejtojë edhe për 4 vite të ardhshme Universitetin Bujqësor. Edhe tek Universiteti i Sporteve Agron Kasa do të udhëheqë këtë institucion publik për një mandat tjetër 4 vjeçar. Në Universitetin e Arteve, posti i rektorit kishte përballë 2 kandidat, ndërsa rezultatet shpallën fitues me një diferencë të ngushtë me 3 vota Erald Bakallin përballë rivalit të tij Artan Peqini. Universitetet publike të vendit zgjodhën drejtuesit e rinj edhe në nivel dekanësh, shefa departamentesh dhe senati akademik.